Sot jemi me 7 maj, dhe pikërisht 2 vite më parë, ne mbritëm në parlament, grupi deputetve që u quajtëm opozita e re. Në fakt, jemi opozita e hershme, në ju. Sërish sot, po të veshëre me kujdes, ka një nxitim në lidhje me të gjithë platformën e sotme të seancës plenare. Ngarkesa është super e madhe dhe programi njoftimit është pas 24 orë. Shkërcësi kryetari i kuvendit, ne ishim këtu 2 vite së bashku dhe pikërisht sot mbushet nga mandati im të paktën. Ne ishim këtu, ishim korrekt me ju. Ndërkohë, ju nuk jeni korrekt me ne. Ju na keni ndërprer minutazhet, na keni lënë se jemi në pandehmër në rama COVID-19, na keni lënë një minutazh të reduktuar dhe ne nuk kemi patur mundësin të përqojmë tek qytetarët shqiptar të vërtetën 100%, se normalisht atë e kemi përcjell duke të shfrytzuar hapësirat që na lejon rregulloria e kuvendit. Zoti kryetar, ju me datën 25/4/2021, në fakt nuk më shkonte në mendje që pikërisht ju, që njiheni për një lloj fjale dhe një lloj burrnie, të lejonit kryeministin të trysnonte, blinte, urdhëronte spion të rinj dhe të vjetër të sigurimit të shtetit ta marrin në kontroll. Në këto kushte unë protestoj dhe sot jam drejtuar zyrtarisht prokurorit të përgjithshëm, shkëlqësisë ti, zotit Osion Çelaj, të filloj hetimin në lidhje me zgjedhjet dhe votat të cilat konsiderohen të pavlerë. 83.000 qytetarë nuk ka shanse, mos dinin, por ju këto e bët qëllimisht me kutizat dhe hoqët emrat e profesorve dhe doktorve të shkencave, se keni frikë. Ju doni tani... Mbaroj ko, tre komente lidur me rendet ditës është 24 orë, por të njësh njoftuar që kur është zhvilluar konferenca kryetarve, që është zhvilluar më shumë se 24 orë, lidur me kohën e debatit është një vendim i konferencës kryetarve dhe i seancës plenare për arsyet pandemisë dhe kjo nuk është shqiptare, po është për gjithë parlamentet evropiane. Lidhur me kontestimet që ke për votat, këto janë komendet tua, por duhet kuptosh që për votat nuk diskutohet këtu, diskutohet është në proces gjykimi dhe vlerësimi, që ose kini ankesa drejtohuni si pas kodit elektoral institucioneve përkatëse.